Agim Vatovci, prej 15 vitesh, punon në qytetin e Prishtinës si kryetari i shoqatës së personave me nevoja të veçanta në Kosovë. Si njëri prej tyre, ai e ndjen edhe më shumë përgjegjësinë për t'i ndihmuar për një përfshirje më të madhe të kësaj kategorie në tregun e punës, duke i punësuar kudo ku ai mund të ndërhyjë, apo duke ia lehtësuar problemet që kanë. Rastet që ai ka ndjekur janë nga më të ndryshmet, jo vetëm për punësim, por edhe për probleme nga më të ndryshmet. Përfshirja është gjithmonë e madhe, por ndonjë prej rasteve lë gjurmë të forta tek agimi. Në mesin e shumë kërkesave njëra duhet të veçoj, ka qenë një prind i cili vajza e tina i ka humbur të pamunit duke punuar të zanatën e parakyrit, ku duke ja lyer flokët një zojës, fartina e ngjyrës ja ka me brush ja ka prek dy sytë të pamunit, edhe kështu kjo e ka humbur të pamunit, edhe më ka bërë kërkesën edhe ka ardhur. Ajo ka shkuar në Turqi, është operu, edhe mas 6 muaj dite ka ardhur. Edhe prindi i saj ka thonë, vajzës time i kanë ardhur syt. Është hera e parë në zyret time që kom çajt si fëmia. Pasi jep kontributin e tij në punën që bën me përkushtim, agimi shplodhin dhe qetësinë e gjen në ngrohtësinë e shtëpisë. Pasditet në shtëpinë e agimit bashkojnë familjen në shijimin e një çaji, ku secili tregon se çfarë ka kaluar gjatë ditës. Anë çavona o lodha që. Jo fortë. Që shkaj komunikacion? Qështu shumë nga trush. Jëm kry ma herët sot, se më kanë të këta në Amazon këta. Ma ndaj të një qimim special që ta treka e qëtash. Kjo është sukses i punës dhe më thonë që i ke vujtë. Në këtë shtëpi të mbushur me dashuri është edhe një kënd i veçantë që agimin e bën shumë krenar. Kurorëzimin e këtë gjitha sukseset të mia është medalja e artë e dhuruar nga Ekselenca, shkretësia Atifeti Jahja vitin e kaluar për kontributin që kanë dhënë për persona me nevoja të veçanta. Këto i marrë në për çdo konferencë evropiane edhe botërore. Këta janë dy miqtë nga Florida, janë dy vëllezër, janë njerëzit më të shkurtë në botë, janë 80 centim, janë miliardera. Mes kujtimesh dhe copëzash krenarish, agimi dhe familja e tij janë rasti tipik që luftojnë kundër çdo kufizimi për t'ia vërtetuar të gjithëve se paaftësia gjendet në mendjet e njerëzve dhe jo në trupat e tyre. Ky ishte një prezantim më i plotë dhe i familjes suaj. Në shumë krenari gjithçka rrëfyet aty në historinë e pam në fakt u njohëm më tepër edhe me familjen tuaj edhe me dy djemt tuaj apo jo. Zonja Xhemile, edhe djemt gjithashtu të prekur nga sa të shkurtësi apo jo. Është gjenetike, smundja të cilën e ka shkaktuar mos zhvillimin, thirret mos tajitja hormonit të rritjes e cila rrin në gjandrën mbiveshkore. Edhe smundja thirret ahondroplazia. Kjo smundje e shkakton domethënë mos zhvillimin. Për shembull, shuplaka ime e dorës, edhe shputa ime e kamës është në proporcion me lapitus cupitus, domethënë. Është trashëguese, domethënë se në djalin e madh kemi normal, kurse ta dytë ka rrogë. Zakonisht gjithmonë atakon njerëzit që janë të martuar mas moshës 40 vjeçare. 42 në ata fillon, domethënë është e pa diskutueshme se ka me qenë trashëgimia e personave, domethënë me shtatë shkurt. Atëherë për ta shpjeguar, me që është histori e veçantë, me të drejtën edhe, për ta shpjeguar, juve me zonjën Xhemile jeni martuar para 26 vitesh, ndërkohë zonja është gruaja juaj e dytë apo jo? Ashtu. Gruaja e parë juaja nuk jeton më. Nuk jeton, parasysh se ka ndruar jetë në lindjen e dytë. Ka qenë e shkurt kështu si une. Edhe ajo ka qenë e shkurtër si juve. Po, lindjen e parë ka lind gëzimin. Dhe gëzimi djali juaj është gjatë, është një fëmijë normal. Pavarësisht se ju të dy keni qenë të shkurtër, djali është i gjatë. Të lutna se jam konë 30 vjeçar kur ju martu. Gëzimi sot punon në Bankën Qendrore të Kosovës. Nana e gëzimit ka vdek në lindjen e dytë, parasysh se ka vdek me gjithë fryt. Parasysh se kolegiumi mjekësor ka thonë le të shkon me lindje normale. Ajo me gjithë fryt ka mbet. Pas kësaj ngjarje, më pas juve jeni martuar, për herë të dytë, jeni njohur me bashkëshorten, me zonjën Xhemile që kemi sot të ftuar në studio. Kjo histori para 26 vitesh apo jo? Si u njohët së bashku? Jena njoft me familjarisht, me familje, me shkues. Në momentin kur u prezantuat për herë të parë,
Si ishte ndjesia dhe çfarë keni menduar? Ka qenë moment i vështirë. A din pamje, në shikim të parë ka qenë moment i vështirë, është fjalët e tina që mi ka thonë kanë qenë shumë prekse për mu. Ju ka bërë për vete me fjalët e ty? Me fjalët e ti më ka bërë për vete. Si që ato fjallë më kanë prek në zemër edhe ku më pranu si bashkërt. Edhe vendosat? Vendosëm, qatë moment kena vendosë. Është njeriu i zemrësime. A ke ditur si t'ja fitosh zemrën? Jo, unë jam një përvecu si madh i zemrëve të buta, parasysh se kam studiu edhe artin dramatik. Vërtet? Po kam humbë vitin në Zagreb, edhe jam kthy në ekonomi, fakultetin ekonomike. Po pra, se ju keni mbaruar universitetin për ekonomi, po. Për ekonomi, kurse me art ju merr vazhdimisht, jam ndoshta fituesi më i madh i shumë humoriadave si në Kosovë, si në Evropë, si në Amerikë. Specialiteti im është pantomima. Pantomima është pjesë e artit dramatik, e përcjellur me muzikë, kurse të na nuk e praktikojnë, anë perëndim, unë i kam shtin njerëzit për shembull në Amerikë, në Kongres Little People of America General Conference, i kam shtin njerëzit më çu 6.000 vetë në kam. Parasysh se kur e kam ekzekutue ndarjen e 2 dashnorëve, Goodbye My Love Goodbye, të përcjellën me këngën e Demis Roussos, këtë ata që kishin përjetu, ndasi, divorc, tradhti, edhe kur tonu që unë kam, po kajnë, unë kajsha se u duke me përjetu e ndarjen që i mda për dashnorës. Nuk mundesh me marrë me men, nuk mundesh. You are very big man, you have big heart, Mr. Vatoci. Unë mbeta u shtangu. Juve duke një showman i lindur, Po të lutna. Keni një aftësi për të komunikuar në publik të mrekullueshme, fantastike. Lutna. Zanimile, juve në profesion, juve nuk punoni, kam përshtypjen jeni qëndron në shtëpi, jeni marrë me rritjen e fëmijëve, djem tashmë janë të rritur apo jo? Djalin e madhe kam 19 vjeçar, i dyti është 14 në shkollën e fillore, Egzoni është të punu momentalisht edhe është në fakultet. Bukur. Ne po i shohim ndërkohë në foto, njëri prej djemve në këtë foto, tjetri këtu, atër gjatë kohës që i shohim, juve kur u dashuruat, tja ku janë këtu janë të dy të vegjël apo jo? Kur u dashuruat me agimin, e menduat këtë risk, e morët parasysh edhe faktin që ndoshta edhe fëmijët mund të trashëgonin të njëjtën sëmundje? Po. E kumë paragjuku këta. Po kjo nuk po të regon se fjallët e mija kanë qenë hajmali nëse ju në Tiranë e përdorni. Po e kuptojmë si fjallë, sigurisht. E të lutna, pas nëse ma kesh teshen, kostumin, dhe thoni ju, ma kesh rubat qepsin, nëse ma kesh doken, e kesh përëndin, po dhe unë kom pas shef me qeni madhi zoti, si vlazni jemi, po dhe kam begenis përëndia zoti, edhe unë jëmë kështu. Qka ma shohin syt, ma punojnë durt. Bravo. Dorë trokitje se i meriton. Bravo.